Mi për sëri në kryeqytet, do t'lidhemi në këto momente edhe me kolegun Ermal Qori, cili do t'a japi edhe një raportim në lidhje me urimet dhe politikanët që kanë qënë sot në komunitetin musliman dhe kanë dhënë urimet në lidhje me festën e Kurban Bajramit. Ermal, të përshëndes, një situatë e qetë dhe festive, apo jo? Shëndetje Arbër, po, në fakt nuk kam munguar edhe këtu pranë ambienteve të Komitetit Musliman të Shqipërisë, në fakt ku kanë qenë edhe gjithë figurat politike, të paktën ndër më të rëndësishmet në vend, ku nuk e kanë numëruar këtë rast për të uruar, jo vetëm në rrjetet sociale, por për të qenë edhe prezent për të përcjellë mesazhet e tyre në ky vend, na ky, le të themi ose nga kjo ambient ku padyshim kanë shfrytzuar për të përcjellë gjithë mesazhet e qytetarëve. Ndër ta ne kemi parë që në orët e para të mëngjesit që të ketë në fakt një prezencë në ambientet e KMSH-s, zotit Ali Bea, i cili nuk ka nguruar që të përcjellë një mesazh në ambientet e jashtme pas takimit të bërë me kreun e KMSH-s, ku ka uruar gjithë shqiptarët në fakt të fesë dhe sigurisht begatinë e familjes së tyre. Ka patur më pas edhe figura të tjera të rëndësishme, nga që në ambasadori Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Yuri Kim, e cila ka qenë në një vizitë pranë KMSH-s dhe më pas nuk ka patur një mesazh të drejtpërdrejtë nga ana e saj përveç rrjeteve sociale, ndërsa pak minuta më parë patëm edhe presidentin Ilir Meta, i cili pas vizitës së bërë brenda ambienteve të Komitetit Musliman të Shqipërisë në pjesën e jashtme ka dhënë urimin e tij të gjithë shqiptarëve, por padyshim në pyetjen që i kam drejtuar për sa i përket edhe politikanëve në rast të se do të kishte një mesazh specifik për ta, ka theksuar që nuk ka dashur të përfshi të paktën nga kjo ditë sot me politikën, megjithatë nuk nguroi të përcjellë mesazhin që të gjithë politikanët duhet të punojnë më së tepërmi që fëmijët e tyre dhe të gjithë shqiptarëve të rriten në Shqipëri dhe që mos ketë në fakt një shpopullim. Megjithatë më herët ka qenë edhe kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi që në ambient të jashtëm dhe ajo ka përcjellë një mesazh për të gjithë shqiptarët, cilët i ka uruar. Nuk ka patur një prezencë të kryeministrit Edi Rama ditën e sotme, ndërsa politikanë të tjerë, përfshirë edhe kryetaren e parlamentit Linda Nikolla, kanë zgjedhur rrjetet sociale në Facebook për të uruar dhe për të dërguar mesazhe sigurisht për fajsuesve musliman, por edhe qytetarëve të cilët festojnë këtë fest. Ndërkohë, Ermal, nga opozita ka qenë i pranishëm vetëm zoti Ali Bej, apo ka ardhur ndoshta edhe zoti Basha apo dikush tjetër? Jo, në orët e para të mëngjesit, në fakt në orarin që ishte përcaktuar rreth orës 9 deri orën 12, ka qenë nga opozita vetëm zoti Ali Bea, i cili ka qenë i pranishëm në ambientet e KMSH-s, sigurisht i shoqëruar me dy deputetë të tjerë, ndërsa zoti Basha nuk ka qenë i pranishëm, as zoti Berisha apo ndonjë përfaqësues të grupit tjetër pra të rithemelimit nga Partia Demokratike. Ndërsa ka opozitar tjetër, sigurisht ka qenë Monika Kryemadhi, sigurisht e theksova që ka qenë e pranishme dhe ka përcjellë mesazhin jashtë ambienteve të KMSH-s. Mirë Mal, të falenderoj për gjithë informacionin që përcolle në studio. Do shkojmë tani në reklama, jemi ndalur tek problematika që kishte të bënte me turizmin në këtë pjesë, por ndoqim edhe prononcimin që ka dhënë edhe presidenti i Republikës Ilir Meta. Shkojmë në reklama, kthehemi vetëm pas pak.